Duke nisur padyshime edhe nga ajo vizitë që shkaktoi jo pak reagime e ministrit të jashtëm grek Dendias pak javë më parë në kryeqytet dhe është bashkuar me mua në studio dhe pedagoga e njohur Elena Kocaçi. Mirëmbrëma, faleminderit. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Si e ke parë këtë vizitë të zotit Dendias, ku padyshim pati disa pjesë pikante, ku ishte edhe një çështje që u ngrit nga ministrja Olta Gjashkaja për çështjen e çamit, për të cilën zoti Dendias tha se nuk ekziston? Në fakt ishte një vizitë e papritur, dy javë para se të zgjidhesh presidenti i Republikës së Shqipërisë, dhe ishte një vizitë e cila në fakt kishte qëllime të caktuara nga pala greke, pra për cilën ajo vinte, dhe qëllime sigurisht janë interesi radhë të parë kombëtar i Greqisë. Dhe në këtë kohë patëm edhe një deklaratë të zonjës ministre, zonjës Gjashka, e cila ishte në fakt një deklarat normale dhe që unë e përgëzoj për faktin që ajo situash e jashtroj si problematik dhe reagimi që bëri pasandaj Zoti Dendias ishe një reagim as pak diplomatik, sepse i shantazhoi hapur Shqipërinë, që në qofë se ti ngrej një çështje të tillë, ne do t'ju vëmë pengesa në Bashkimin Evropian, që po t'ja thuash një vend tjetër të tjetër këtë çështje, do të thonë këtë reagim, po ta kishe bërë te një shtet tjetër, reagimi i atij shteti do të ishte sigurisht edhe më i fortë. Sepse ne jemi vend e fshinjë dhe ne nuk ecim duke bërë shantazhe njëri tjetrit. Çështja është se problemi çam është i problem radhëpar i vetë Greqisë, pastaj i Shqipërisë. Sepse ata kanë qenë shtetas grek, kanë pronat atje dhe sigurisht që deri fakti që ajo nuk interesohet për shtetasit e vetë, pra pavarësisht se të kam ashtesi shqiptare, është kushtet të shqiptare një dy shtetësi, një edhe ato e një edhe këto. Kështu që në këtë prizëm nuk mund ta heqë si problematika, se nuk është vetëm çështje prona, është çështje drejtave të njerëzit, pra është një çështje që ka një problematik shumë të gjerë. Kështu që në një farë mënyre reagimi i tyre është që ata s'duan ta diskutojnë këtë çështje fare, dhe reagimi jon diplomatik duhet të jetë ndryshe i politikës. Kur ato nuk duan të diskutojnë disa çështje, as ne s'duhet të diskutojmë disa çështje që duan apo kanë interes ata. Cilat pra, sepse ky është reciprociteti. Cilat janë këto çështje që pala greke, ti them me të drejtë, edhe kjo vizitë kishte për bazë interesat kombëtare greke? Po, sigurisht është e hapur fara ato vinë për deti, vinë për çështje që kanë të bëjnë me zonat ekonomike ekskluzive, me kufit ekonomik në detin jon. Dhe sigurisht që atyre u intereson që këto problematik ta zgjidhin sigurisht çdo shtet ashtu do kërkonte në favor tyre. Dhe patjetër që u interesonte që të ishte një president i cili do të vinte dhe do të ishte domethënë që do zgjidhej i cili të mos i krijonte si thua probleme në këtë çështje, në prizmin që por dhe zoti Meta u shfaqsua, tha që dhe edhe unë do ta pranoja, tha. I zotit Meta ishte një reagim për mendimin tim në kapërcim të kompetencave të tij, presidentit. Unë nëse do të isha në vendin e tij nuk do ta kisha bërë atë reagim, sepse ka çka zoti Meta me zotin Rama duhet i mbajnë këtu dhe jo problematikat që kanë këto politike, ti nxjerrin në pazare diplomatike të fuqive ballkanike, sepse nuk ishte as pak dinjitoze deklarata e Metës. Sigurisht që ai e bëri për të mbrojtur veten e vet në raport me Greqinë, por ai duhet të mbrojë shtetin e vet. Pse duhet të mbrojë në raport me Greqinë? Sepse ai mendoi se në intervistën që u dha nga zoti Dendia, Ilie Faja, Ilir Metës, sigurisht e ky i cili e kishte penguar mosdhënien e autorizimit për të do të thonë që nuk ka autorizimin për të ndarë zonat ekonomike ekskluzive në jon. Ku ishte problemi dhe po ta pengonte? Një sekond, se këtë se kuptoi zonë pasazhi, kjo për ulje në farmase. Po pra, edhe do ta sqarojmë. Ky është domethënë çmenduria e politikës shqiptare në 32 vjet të njëjtën për ulje kanë bërë që të gjithë majtas dhe djathtas. Çështja është që është kompetenca e presidentit të Republikës, i cili ta shikoi çështjen dhe nuk ishte keq edhe sikur vetë Ilir Metat mos kishte dhënë autorizimin. Sepse dhe unë po t'isha në Ilir Metës, nuk do t'a jepja autorizimin të diskutohen çështje të tilla me një shtet që mban ligj lufte me Shqipërinë. Sepse minimumi që duhet të bëj, apo thot Greqia që unë nuk diskutoj një çështje çame, për mua nuk ekziston, sigurisht unë nuk mund të diskutoj një çështje të kufive të detar, se për mua nuk ekzistojnë, pra shko, sa ti si shtet mban një ligj lufte me Shqipërinë. Më thoj, për çfarë arsye mban Greqia ligjin e luftës me Shqipërinë? A e vendosi atë paktin për 5 vjet. Do të thonë, e shtyti paktin e miqësisë për 5 vjet dhe pas 5 vjetësh jemi si jemi shok më. Ç'është kjo? Ne jemi fqinj. Pse me paktin e miqësisë do ecim ne si është vërtet ligji i luftës? Ndoshta se jo gjithë njerëzit janë. Më falni, ligji i luftës është sepse Italia ka sulmuar nga zonat e Shqipërisë, ka sulmuar Greqinë 1940. Mi po ne ishim një vend i pushtuar nga Italia. Me Italinë pse nuk mban ligj lufte apo e mban me neve?
Po sepse kjo tregon shumë qartë që është tendencioze dhe për aq kohë sa ti ke tendenca, sepse duhet të kemi parasysh, duhet të ndajmë dy gjëra në Greqi. Popullin grek është tjetër gjë, shteti grek është tjetër gjë. Dhe pikërisht gjithë presionin dhe shtetit tonë bën shteti atje. Dhe politikan tan, dhe që të vinë te rasti jon, janë tepër jo shtetar, jo patriot, jo patriot dhe sillen në mënyrë tepër të papërgjeshme në raport në marrëdhënie me Greqinë. Nuk e ka bërë vetëm me Majtë, ka bërë edhe djathtë këtë gjë. Të dyja të njëjtin gjë kanë bërë. Sepse ne kemi pas gjithë problematika me Greqinë krijohet nga politikanët shqiptar. Për mua nuk ka problematikë, e krijojnë këta. Këta e kanë krijuar, sepse në momentin që ti le hapësira të tilla, shteti tjetër që të shkelë edhe ligjin ndërkombëtar në marrëdhënie me ty, sepse mbajtja e ligjit luftës shkelë ligjin ndërkombëtar, sepse ne jemi anëtar të NATO-s. Dhe Shqipëria duhet presidenti i Republikës këtë gjë. Ku është presidenti? Pse nuk e ka çuar në një raport? Un po të isha do ta kisha çuar. Në NATO dhe ti thosh ej zotrik, jemi vende anëtare të NATO-s, ka një numër 5 të NATO-s që nuk lejon që dy vende anëtare të jenë luftë me njëra tjetrën. Dhe si të tilla, NATO duhet të shprehesh me një qëndrim dhe ti bënte një e ka kaq fuqi NATO ta bëj këtë. Ti bënte presion Greqisë të ishte ligjin e luftës. Dhe kushti që filloi bizedimet për zonat ekonomike ekskluzive, jo për kufirin, sepse Greqia kërkon ta rihap problemin e kufirit detit me mos i kalojmë çështjet, do ndalemi dhe atje, po më jep një sqarim shterues për ligjin e luftës, ti një me detaje, ke bërë dhe studime, ke parë dhe arkiva, pse nuk po hiqet? Po e po kjo është çështje sepse Greqia çfarë pengon? Rrymat, ka rryma në Greqi. Asnjë pengesë, thjesht vetëm një votim parlamentin grek dhe ishte. Është logjike. Prandaj thash që të vazhdojmë aty ku ne lash që duhet të kishte një reagim nga shteti shqiptar, te institucionet ndërkombëtare, edhe vetë shteti grek zyrtarisht, edhe te institucionet ndërkombëtare, edhe NATO, për të thënë zotrin emi vend anëtar të NATO-s, nuk e lejon neni pest apo nuk e lejon vet anëtarësia në një organizatë të tillë politiko ushtarake që dy shtete apo një shtet të marrë ligj lufte me një shtet anëtar të NATO-s. Kjo bën kundërshtim me vet konventën e NATO-s. Atëherë pse kish neglizhenca i nderuar i politikanëve shqiptar, i presidentëve, i kryeministrave të këtij vendi, i ministrave të jashtëm, cilët sa kanë qenë nuk kanë bërë asgjë në këtë pikë. Të paktën Shqipëria të shfaqsohet bëjt vetëm. No. Këto nuk bëjnë as formalisht një letër zyrtare, por për ta ti paktën e shfaqson veten ose si më them, se nuk kemi të bëjmë shfaqsim, në e flas nga ana politike. Të paktën ti e lan veten publikisht, edhe përpara opinionit publik. Por edhe para opinionit publik në Greqi dhe përpara opinionit publik ndërkombëtar, sepse ti tregon që është një ligj lufte absurd midis dy vendeve fqinse, nuk e ka sulmuar kurrë Shqipëria Greqinë. Es ka sulmuar Italia fashiste, ne ishim vendi pushtuar në atë kohë. Tani ne smund majmë një ligj lufte edhe këtu e kaq vite mës, 80 vjet mës. Ka ndonjë qëllim pse nuk shfuqizohet ky ligj? Po, zonë Kosaçi, cilat? Ka, po mos këto pronat e shtetasve shqiptar. Sepse nuk janë sekuestruar vetëm pronat e çanëve, pronat e çanëve janë sekuestruar mbas. Në 1920-ën janë sekuestruar pronat e qytetarëve shqiptar që jetonin ambasada shqiptare atje të gjithë, pronat që ishin të shtetasve shqiptar në Greqi. Dhe ato me këtë mbajnë edhe ato pronat që nuk i japin, ndërsa me për çamut, çamut pasandaj është një ligj më mbas, sepse çamut ishin shtetas grek. Pra, a, janë dy çështje të ndara, se ndatrohet ka të pak dhe këtë pjesën. Po janë të ndara sepse çamut janë shtetas grek dhe kur pra me komsi shqiptare, të cilët në momentin që ka dalë ligji i luftës ka qenë atje. Ata janë të bërë më mbas. Kupton? Dhe kështu që ai ligj lufte është pikërisht për shqiptarët që kanë pas shtetësinë dhe prona në Greqi, pra jo çamët, shqiptarët e tjerë. Ndërsa për çamët pastaj ka marr ka bër një i ka bër dëbimin dhe ka nxjerr edhe një far dhe një numër të tillë aktesh, të cilat e bëjnë pamundur çamët të mund të marrin pronat paktën tyre që kishin në Greqi. Ndërkohë ndalemi pak tek shifrat, duke qenë që ju i keni parë edhe me detaje. Shifrat e pronave të sekuestruara, mund kemi përafërsisht apo nuk ka? Jo, unë nuk jam marr me këtë me detaje. Në Prizbin ka pasur studime të autorëve të tjerë, megjithatë ajo dihet që ato kanë qenë pronar tokash në fakti që nuk po e heqin ligjin për këtë qëllim, po, kemi bëjmë ndoshta me po, territore të mëdha apo jo? Po prona, sigurisht. Dhe arsyeja që u bën çamrit ishin fetare, edhe sepse ishin pronar të territorit të çamri. Ato kanë qenë pronar ndaj tokash aty. Dhe për këtë arsye ata i të buan. I të buan, po i të boj thot ai një organizat naziste. Po mirë, ti si shtet kur të bojnë qytetarët tu çfarë bën ti? Pse po të ishin këta qytetar ortodoksë jo musliman, a do ti kishe
Do t'i kishe marrë ti ande nga i kishin të burë, sigurisht t'i kishe marrë. Pra, ky është një bashkëpunim, sepse derisa ti miraton heshtje, ti je fajtor. Pse nuk e mori më mbas çantë? Ës fajtor, pra pse nuk ai jep mundsinë tani, po thot nuk ekziston. Pra shteti grek është po aq fajtor sa zerva që i ka të buar çantë. Madje janë bashkëpunëtorë që të dy. Po argumenti i palës greke që duhet të shkojnë në gjykata, ti drejtojnë gjykatave greke që ndron? Po shiko, ai ka bërë një soi procedurash ligjore, që se pak edhe këtë shkosh, nuk fiton asgjë, pra ti do të harxhosh parat me avokat etj etj, dhe ti nuk e për të marrë, ke për të kaluar gjitha rrugët gjyqësore në thjesht mund ta çosh përsëri në Strasburg. Po prapa ajo një vendim gjykatës Strasburgut nuk e zbaton, sepse vendimi i gjykatës Strasburgut për drejtat e njeriut që kemi ne janë dy vendime, një gjykatës europiane drejtësisë. Ky po që zbatohet, sepse këto nuk e kuptojnë. Pra vendimi i Këshillit të Evropës nuk është aq i detyrueshëm që është gjykata e Strasburgut, nuk është aq i detyrueshëm për Greqi. Ndërsa vendimi i gjykatës europiane të drejtësisë që është pjesë e Bashkimit Evropian. Luksemburg. Kjo po është e detyrueshme për Greqinë sepse nëse se nuk e zbaton, asaj i marrin parat në bankë. Kupton, ka një gjob që shkon në disa milion euro çdo muaj që ti nuk zbaton vendimin. Pra janë dy gjëra që nga pikpamja juridike, secili duhet ta ndjekë një rrugë, pra nuk e bën dot kolektivisht, pra kërkon një harxhim shumë angazhim, të madh, kohe, financash dhe që ti nuk fiton, dhe pra çështja nuk është juridike, është politike. Pra nuk ka vullnet politik Greqia dhe nuk do. Derisa ajo të thotë ty që unë për mua nuk ekziston si çështje, pra qoftë juridikisht, qoftë politikisht, në moment që ato nuk ekziston si çështje, me ta nuk ti, ai nuk do të diskutoj fare, pra nuk do ta t'ia përmendësh si emër, edhe jo më t'ulet diskutoj me ty. Edhe kjo fatikisht është e papranueshme dhe shteti shqiptar duhet mante disa qendrime që interesojnë Greqisë, po ti nuk do këtë çështje ta diskutoj. Shumë mirë. Derisa ti nuk do këtë çështje, as unë s'dua të diskutojmë këto çështje të tjera, përveç çështjeve që kanë bërë me drejtat e njerëzit, se ato janë të detyruar shtetet të diskutojnë. Çfarë janë minoritetet, të drejtat e njerëzit janë me kushtetutë dhe me lindë ndërkombëtar, por dhe kjo e pronave është me kushtetutë dhe me lindë ndërkombëtar, sepse nga pikpamja e pronave, edhe këtë ka detyrimin ta diskutojë Greqia. Po kur vjen puna pas e problematika shtetërore siç janë ujrat, atëherë Shqipëria do të jetë shumë e mbantur. Duhet i vërit sa kushte Greqisë. Plotësoj një kushti numër 1, tëheqje ligjin e luftës. Kur të heqin ligjin e luftës Greqia, atëherë pastaj presidenti apo kryeministri mund të ketë autoritetin, të japin autorizim për të bërë diskutim. Dhe jo autorizim për ta çuar në Hagë, jo, kjo është as që duhet të flasim ne ta çojmë çështjen në Hagë me një vend që jemi ligj lufte akoma. Ne kjo çështje nuk çohet as në Hagë. Të presim të heqin ligjin e luftës ata. Pasi të mbaroi ligji i luftës, ne duhet ngrejmë një komision pune me juristë ndërkombëtar, se nuk kemi dhe juristë të së drejtës së detit në Shqipëri. Ky është problem që kemi. Po. Dhe me juristë ndërkombëtar, por dhe me ekspert juristë të drejtës ndërkombëtare publike që mund të kemi ne, shumë mirë, dhe ta diskutojmë. Dhe të jetë me një ratifikim nga populli shqiptar marrëveshja. Jo në parlament, jo, me referendum. Unë po të jem, sepse këto politikanë tani janë të papërgjeshëm. Unë po të jem kryeministër apo president, unë nuk marr asnjë vendim kaq të rëndësishëm pa pyetur popullin. Sepse ky shtet është i popullit në fund, pastaj unë jam e nderuar sepse vendimi për të marrë populli. Atëherë si mund marr një vendim kaq të rëndësishëm për jetën e një populli të tërë, vetë unë me kokën time? Jo. Përgjegjësia në këtë rast duhet ndarë, vendimarrja në këtë rast duhet ndarë. Ky është gabimi i politikës shqiptare. Ndërkohë, përsëri te ligji i luftës, besoni që do të hiqet kanë të paktën 4 vite që kanë filluar negociatat, që kur ministër ka qenë zoti Bushati, takime në Korç, politikanët shqiptarë do ngulin këmbë te kjo, ti je shumë i sigurt, pra do ta akuzojmë këto me heqjen e ligjit të luftës, me çështjen e negociatave për vendosjen e zonave ekonomike ekskluzive në Jon, po ta them që do ta heqë se kanë interes. Në momentin që ti u bën lëshime atyre, pa u vënë sa ta të vënë kusht aty, ti si vasi kusht, atëherë nuk kanë faj Greqia në këtë rast. Në marrëdhëniet me Greqinë kanë faj politikanë shqiptar. Për mua ata asnjë faj, ata kanë gjetur pa bëjnë këtu. Të dy palët, majtas dhe jathas, nuk përjashtoj asnjë nga. Patjetër, është kjo, politika e gjë. Po, politika është inferiore, vasale, përulse. Cili është kushti? Po pse? Po unë do të vë veto ty për të Bashkimin Evropian. Mungesë kapacitete është zonja Kocaqe apo çfarë? Çfarë mund të Bashkimin Evropian, mo të jemi, domethënë, pse veto e Bullgarisë që është sot. Çfarë lidhje ka Shqipëria me Bullgarinë? Pse Bashkimi Evropian pranon një veto të Bullgarisë, na lidhë me Maqedoninë dhe na penalizon. E diti cila është arsyeja? Thjesht nuk do Bashkimin Evropian e para, nuk do ta fusë. Troç. Klasa politike duhet t'ia thotë popullit këtë një dhe duhet i thotë edhe diçka tjetër. Që edhe këta nuk kanë plotësuar kushtet për të hyrë në Bashkimin Evropian. Cilat janë kushtet?
Kushtet janë që Shqipëria nuk është një vend demokratik, sepse Shqipëri nuk ka demokraci, nuk ka zgjedhje të lira, nuk ka sovranitet popullit, siç e kanë bazat e demokracisë perëndimore. Populli shqiptar nuk pyetet as për deputetët, as për ministrat, as për kryeministrin, as për presidentin, kur këta janë të pursurit e popullit shqiptar në demokraci. Atëherë çfarë demokraci, çfarë taksat e tyre paguhen dhe taksat e tyre administrojnë? Një e dyta, ekonomia jon është në kushte skandaloze, se nuk e ekonomi prodhuese. Ti nuk krahasosh dot me Maqedoninë dhe me Serbinë për vëllimin e tregtar. Ato e kanë tre fisht popullsisë për frymë. Ti nuk e ke. E para, marrim mirëqenien, marrim rrogat, marrim çmimet. Ne me çmimet ja kalojmë Zvicrës. Me rrogat jemi asnjë lidhje nuk kam me çmimet. Ti shikoje sa të papërgjeshëm jam. Kan 2 muaj që janë çuar, çmimet kanë shkuar në qell, pra janë ngritur me 100, 200, 300%. Çmimet e produkteve të caktuara, këto nuk kanë bërë asnjë lloj ngritje rroge më asnjë kategorie. U mjaftuan me 3000 lekë vjetra për pensionist. Kjo është, domethënë, e paprecedent kjo që do të shkojë. Me pakta duhet indeksim, me pakta. Po absolutisht. Ti kjo nuk ndodh as në Maqedoni, as në Kosovë, që janë vende që i kemi rreth, që ne i kemi fqinj, as në Malzi. Pra kemi një papërgjeshmëri totale. Atë në këto kushte, kush do të fusim be aty e para? Dhe kështu që Greqia pretendon të thotë çadoj që unë do të vë veto për ndonjë gjë, sepse ne nuk futemi me këto parametra që kemi. Pra, asta ata s'duan, as ne si kemi plotësuar. Lërë që ato këtë kemi plotësuar, nuk i kemi plotësuar. Pik, mos të një i popullë kot. Do të kaloj edhe të një tjetër pik, parë se shkojmë edhe në publicitet. Ti e përmendet disa herë, po dua që të ndalemi pak në detaje. Ndarja e detit, ose zonat ekskluzive ekonomike. Si filloi gjithë shka? Dhe kemi kufi me Greqinë, apo s'kemi, kemi patur? Kemi patur kufi me Greqinë. Si s'kemi patur? Kone, monizmit, si e ndaje ti që se nuk lëvista e 1 cm nuk hynte këtej. Janë të ndarë në bazë drejtës në kombëtare kufit. Por ajo pasimin që te djetës, ka qënë kjo ligji që u miratuar për zonat ekonomike ekskluzive. Dhe zonat ekonomike ekskluzive kaloj për te kufive. Në që se ti kufirin e ke 6 milje, me zonën ekonomike ekskluzive ti kalon 12-24, madje kanë shkuar dhe deri në 200 milje në ocean dhe të hapur. Që do të thot, apo me shelfet kontinentale, që do të thot që ti si shtetë, në momenti që nuk e penges nga një shtet tjetër, mund të ashtrish zonën ekonomike ekskluzive dhe në 12 milje, ose dhe më gjërë. Por, në moment që ti ke një shtet tjetër, duhet diskutosh me të për të ndarë këto zona ekonomike ekskluzive dhe për të arë të kufit. Ajo që unë dyshoj është se Greqia kërkon me anë të zonës ekonomike ekskluzive të hapi problemin e kufive dhe të arë me Shqiprinë. Pse, sepse ajo me këtë kufi që kanë nuk fiton kaq në jon. Nëse rinegociohet kufi, është një lloj sigurtet në rinegociim kufirin toksor me Greqinë. Si në 1912-13, nëse hapet kufiri detar në këtë pikë. Pra, është duke i gënjur dhe mashtru këta tanët. Këta ose kuptojnë, ose bëjnë sikur s'kuptojnë. Këta nuk duhet fare të diskutojnë problemin e kufive me Greqinë, se kufiri është në bazë drejtës kombëtare, ka qenë në kohën e komunizmit. Ka qenë në kohën dhe më përpara. Ne duhet vetëm zonën ekonomike ekskluzive në bazë ligjeve të 1910 së këtij që janë ligje ndërkombëtare, vetëm ato. Dhe ato, në momentin që ne jemi përball ishujve dhe jemi kontinent, prevalon sigurisht Shqipëria. Dhe duhet bërë një ndarje drejtë, dhe prandaj duhet shumë kujdes në klasa politike shqiptare, se nuk është çështja aty, është çështja për pasurinë që janë popullit shqiptar. Pasuritë i përmendë pak, ndoshta flitet për gaz, për naftë, pse kaq shumë interes për këtë hapësirë? Shiko, nuk ke territor tjetër, ti ku do jetosh si popull? Ke ndonjë planet tjetër ti? Jo. Kështë lufta në marrëdhënie ndërkombëtare për hir të vërtetës bëhet vetëm për territor. Kjo është shkaku numër 1 i të gjitha luftrave marrëdhënie ndërkombëtare. Është tjetër gjë ideologjia, me anë të cilës ai ty të vën luftë, që mund të jetë fetare, mund të jetë politike etj etj. Pra me këtë është shplan trurin që ti të shkosh në front, por qëllimi kryesor i të gjitha luftrave janë territori, qoftë detar, qoftë toksor. Dhe kjo do të jetë deri në fund njerëzimit, deri mos jetë njerëzimi më. Lufta për territor ka qenë 100 fillesat e njerëzimit dhe lufta për territor është arsyeja kryesore e tëra luftrave do të jetë deri në fund njerëzimit. Kështu që derisa është një çështje kaq e rëndësishme, me patjetër që ne si shtet duhet jemi shumë kujdesshëm se ne kemi humbur kaq shumë territor sa nuk ka humbur as shtet tjetër, as si popull tjetër siç kemi humbur ne. Kështu që ne këto çështje duhet jemi të mërzitshëm kujdesshëm. Ka gaz dhe naftë në këtë hapësirë? Unë nuk jam ekspert e kësaj fushë dhe nuk mund të them me siguri, po nga ato që kemi dëgjuar, është që ka. Edhe mos ketë, ka peshk. Është ujra detare. Do më thënë që kanë, do më thënë hapësira detare ka edhe hapësirën ajrore. Ka shumë gjëra tjera. Mërë dhe ujë dhe kriptjet. Dhe mos ketë asgjë tjetër. Prapë është territori shtetit shqiptar. Dhe duhet metet shqiptarve. Por jo më që po të ketë pasuri është një plus shumë i madh për Shqipërinë.
Mjep dhe një koment tjetër për këtë qëtësin që ka klasa politike shqiptare që po të shkojnë në gjukatën në komtare të Hagës, gjëja do marri një zgjidhje të pakten më të përqyshme edhe për opinionin publik shqiptare. Jo, qështë për politika shqiptare do të ajqin nga vetja. Se është ka që qëtë me diskutimin në Hagës? Jo, do të ajqin nga vetja, me qëllim se nuk do të prishet me Greqin, kupto? Nuk do të negocioj me to, thjesht do të ajqin nga vetja përgjësin, dhe thot edhe nëse fiton Greqia atje në Hagë, të mos fitoj gjasme të nabëj ne fajtor, po të... Këta fajtor janë për aqko sa qojnë, se ti duhet bësh kalkulimet, a ke mundësiti, ke fuqi, se këshu u dojë Shqipëria edhe 1926-ën, edhe nuk isha asantare e OKB-s, edhe nuk ishë pse gjukohet nga jo gjukat, dhe bëri dy herë gabim, edhe jo antare, dhe pranoj gjukohet nga jo gjukat ku nuk ishte antare, dhe në fund fare, dollën nga... Ato dokumentat që kanë dalë, dolin që anijet nuk ishin ujat ndërkombëtare për cilat e akuzuar Shqipëria se kështë vënë... Për Korfuzit, incidenti e Korfuzit. Po, Korfuzit, ishin ujat teritoriale shqiptare. Në ujat teritoriale shqiptare nuk guxon asnjë anije ushtarake këtë futet pa njoftuar shtetin shqiptar. Dhe në momentin që Anglia pretendonte se shteti Shqip... domethënë është fajtor për këtë, ky pretendim bie, pse? Është rregull ndërkombëtar. Në momentin që ti fut trupat ushtarake, është sikur ti të bësh deklaratë për luftë. Në ujra teritoriale, apo të pa njoftu shtetin, pa dhëna i le, është deklarat për luftë, edhe duhet të ndodhë në një gjë, të ndodhë për fajnë të ndjo për fajnë tim, se të së njoftojë mua si shtetë fare. Shë Shqipëria u durua kotë njërë nga e gjukatë. Dhe unë e kam shumë frikë, sepse ato lobojnë, kanë juristë të mirë, ti e di se si është e drejta, ndërkomtare dhe komtare bashkë. Ka shumë lobim. Ka shumë situashë... Ndërhyrje të padukshme, si domos. Por edhe politike, por edhe nga pikpamje juridike kanë juristë të përgatitur, jurist të mirë, kështu që në këtë prizëm duhet me pas shumë kujdesne. Më mirë ta ketë Shqipëria në sovranitetin e vetë këtë gjë. Që do thotë që unë kam sovranitetin tim e diskutoj. Ore, pse duhet nxitohemi ne me Greqinë? Italia me Greqinë dhe një 40 vjet për të përcaktuar ato ujrat. Do të zonat ekonomike ekskluzive i përcaktuan vetëm vjet pasi filluan të negocionin për 30-40 vjetësh. Pra edhe ne nuk është se kemi pse nxitohemi, kjo nuk është një gjë që është për tani, kjo është një gjë përgjithmonë në prizmin e shtetit. Atëherë dhe shteti do të marrë gjithkohon, nuk ka pse ta bëj as kryeministri tani shumë, as presidentit ndihet të t'i japi llogari Greqisë, ky që vjen apo ky që po ikën apo ky që do vi. Këta kanë kohë mjaftueshëm të mendohen mirë dhe mos bëjnë hapa të nxituar. Mirë, që do dhe pak me mua duhet dalemi përsëri dhe të një çështje që lidhet me faktorin shqiptar në rajon, pasi kemi tre kryeministre në rajon, zoti Abazovic është më i fundi që duhet të pyes pak më pas, por gjithashtu duhet ndalemi pak edhe të zgjedhja e presidentit që u bë gjatë këtij muaji. Megjithatë do shkojmë në një episod të shkurtër me reklama dhe do rikthehemi pas pak. Kur i kthyem përsëri në këtë transmetim të drejtë për drejtë në Report Televizion në Studio Live, ku jemi duke folur me pedagogen Elena Kocaçi në lidhje me faktorin shqiptar, do flasim në këtë pjesë. Kemi tre kryeministra shqiptar. Dritan Abazovic është më i riu i cili është në Malin e Zi. Jep një koment për faktorin shqiptar jashtë kufijve tan. Në fakt kjo është për shkak sepse Shqipëria më që 12.113 unda dhe një pjesë e shqiptarëve mbeti në shtetet fqinj dhe sigurisht faktori shqiptar në këto shtete pa tjetër që po të kemi demokraci apo liri, do tjetë një faktor i cili do tjetë vendimtar, sepse po të shikojmë shteti i Maqedonisë, është një shteti cili ekziston dhe mbahet për shkak të faktorit shqiptar. Pra, që është bashkëpunës faktorit shqiptar. Dhe në Malë të Zi, përsëri, Dritani arriti që me 4 deputet të marri qeverin dhe kjo nuk është pak për të. I nuk është një arritje personale për atë, për është një arritje edhe për shqiptarët. Është historike për shqiptarët e Malit të Zi, sepse ato 200 vjet kanë qenë pothuajse të lënë pas dore në atë shtet. Madje pjesë edhe të kanë emigruar, kanë ikur, kanë lënë territoret e tyre, dhe kështu që kjo për mendimin tim do ta forconte edhe faktorin shqiptar në Malit të Zi, sepse edhe aty ka qenë i lënë dhe pas dore, nuk ka pasur edhe një universitet për ta, siç mund të kishte për shkakun gjithmonë janë shkolluar në Shqipëri, në Kosovë, në Maqedoni. Dhe mendoj se me zgjedhjen e tij elementi shqiptar Malzi apo shqiptarët e Malzit do të jenë edhe më të fuqishëm pavarësisht se ai nuk erdhi në pushtet me votat e shqiptarëve. Dhe kjo tregon që herë tjetër shqiptarët do të jenë më të bashkuar, më të konsoliduar, të lëndasit dhe duhet të shikojnë se kush mbron më mirë interesin e tyre dhe duhet dimë dhe një gjë që patjetër që ai do mbrojë interesat e minoriteteve të tjera atje apo dhe popujve të tjerë se ai është kryeministri i gjithë serbëve ose të malazezëve që janë. Sigurisht, se është kryeministri i gjithë Malit të Zi, por edhe shqiptarët
kanë përfitim në këtë rast, sepse ai ishin shqiptar dhe ja di hallet shqiptarëve, sepse ka qenë shtypur komuniteti shqiptar atje prej vitesh. Dhe kjo është unë e shoh shumë pozitive. Por nuk do të jetë largë dita kur të kesh ndonjë kryeministër shqiptar edhe në Maqedoni apo edhe me ndonjë vend tjetër, sepse shqiptarët nga natyra janë një popull i cili realisht, faktikisht edhe gjatë gjithë historisë kudo ku kanë qenë kanë bërë vend, pra kanë bërë emër, kanë bërë karrierë. Çuditërisht vetëm në Shqipëri shqiptarët e kanë pak të vështirë që të nxjerrin elementin e tyre më të mirë, por në vendet fqinja apo kudo në botë elementi i mirë shqiptar dhe ato kanë përfituar nga ne shumë, elementi i mirë shqiptar ka bërë shumë. Jo vetëm për ato si shtete, por ka bërë shumë për njerëzimin gjatë gjithë historisë. Dhe ne këtë do të kishim bërë Shqipëri, do të nxjerrim elementin e mirë tonin, të bazohemi te merita, mos shikojmë kush është më vakabond dhe më rrugatsh, po do të shikojmë çfarë CV e ka ky, çfarë shkolle ka mbaruar, çfarë di ky nga shteti. Është e papërgjeshme kjo që bëjmë ne në Shqipëri, sepse tek e fundit ti specializohesh në një drejtim të caktuar, bën studime universitare pikërisht për të dhënë maksimumin te fusha jote. Dhe momenti që ti për shembull je një person që nuk merr vesh nga qeverisja, apo ti bësh ministër, kryeministër apo president, kjo është një luks i papar, një kosto e papar për popullin shqiptar, sepse populli shqiptar do ta vuajë këtë, sepse sa të mësoj ai mbaroi mandatin. Dhe bëndi marrë dhe në problematike. Mi për edhe një koment për Albin Kurtin, si e ke parë. Ka një raport jo pozitiv me Zotin Rama të paktën, popujt janë shumë mirë, po me sa duke dy qeverit e vendeve tona, ka një ngërë. Janë më shumë politike, rivalitete, shetire, tira që për mua janë fare pavler, dhe nuk kanë situash, thjesht këto e kanë me veten e tyre, sepse populli si janë dhe i këti, ne shqiptarët me një tjetër mire me vesh shumë mirë dhe qëndrimi në njëherë është i ashpër për shumë i poplit këtu në Shqipëri ndaj politikës shqiptare që duhet bëjë më shumë në mardhënje me Kosovën, apo edhe qëndrimi i ashpër po nga pala nga opinion publik Kosovë që duhet ullet politika dhe të bëjmë shumë në lidhje me Shqipërinë. Kështu që ne kemi probleme me politikanë, se historikisht e kemi pas këtë, dhe për para 100 vjetësh. Politikanë tanë shikojnë duhet keni domen ku të sundojnë, kështu kur ishe i 1113, thoshte se cilin nga feudalët thoshte më le mua një ukti, më le një copë tokë, bëhe mund princ këtu, dhe s'ka problem, më le mos bashkohet Shqipëria. Ndërsa tjetëri thoshte më le Shqipërinë e mesme mua ta qeverisun, dhe tjetëri thoshte më le një principat këtu në veri. Pra këto kështu kanë dashë gjithmonë të kenë atë domenin, bidomenin e vetë ekonomik dhe politik në Shqipëri dhe nuk kanë parë politikanë tanë, kanë qenë shumë feudal, as feudal jo tamam, kanë qenë shumë të prapambetur dhe janë shumë të prapambetur. Nuk në Shqipëri, apo në botë shqiptare, më shumë e shikon në populli interesin kombëtar, pra njerëzit e thjeshtë, se sa e shikojnë politikanë, politikanët e përdojnë për të pushtet dhe pas e harrojnë. Sepse duhet të kemi parasysh një gjë, mund thuhet nga pala e Kosovës që nuk na lejon kushtetuta bashkimin kombëtar, kjo nuk është e vërtetë. Kjo është një nga gënjeshtrat e mëdha. Pse? Po sepse ka disa forma të bashkimit të shteteve. Kushtetuta nuk lejon një bashkim unitar, le që kjo dhe ndryshon, po e zëmë se nuk ndryshon. Por një bashkim konfederativ apo federativ është me ligj ndërkombëtar. Pra, të ketë qeverinë e vetë Kosova, qeverinë e vetë Shqipëria, por me një qeveri të përbashkët të dy shteteve. Kjo lejohet. Bashkohen shtete që nuk kanë asnjë lidhje gjaku me njëra tjetër, me konfederat dhe federat. Jo më ne që jemi një popull. Pra, ka format bashkimit, thjesht politikanë nuk kanë vullnet dhe nuk duan. Kjo është, po të duan ata, nuk ka asnjë pengesë. Pse çaj pengon ata të heqin tatimet e doganat aty, kontrollin e dyfisht. Të heqin taksimin rrugë. Asgjë më thjesht është vullnet politik, nuk duan. Kjo është. Duhet ndalem edhe të një pikë e fundit, zonja Kosaqi, që lidhet me çështjen e zgjedhjes së presidentit. Ju gjithashtu keni qenë po e quaj e propozuar edhe nga opinioni, nga një numër i madh qytetarësh. Si ke parë gjithë këtë proces? Në fund, një ushtarak, karriere. Shiko, unë e ndoqja procesin, sepse unë nuk jam marrë asnjë me politikë dhe nuk kam dash. Se jam shumë komod botën akademike dhe jam më e lirë për me folë, për me ushpre, për me qenë vetja dhe nuk para jam tip që mund t'jem në resh prapa partive si që bëhet në Shqipëri. Nuk e bëj dot këta. Por, duke qënë se ka qënë një propozim i shoqatave, opinionit publik, ka qënë një detyrimi im dhe i qytetarëve shqiptarë. Pa tjetër, kemi diskutuar dhe në studion tonë. Kjo është normal. Në momentet e para. Kjo është në respekt të i poplit tënd. Mi, por nuk është e vendimin e merë të poplit e neve, se poplit nuk pytët për azja, vendimin e merë të pikërisht, jo asë partijë socialista, vendimin e merë të Edi Rama. Dhe, Edi Rama bërë si ku bërë një proces, gjasë më u pytë poplit, poplit se pytë njëri fare, sepse, oke, u pytë poplit, pëse nuk u shpreh
me email, u shpreh populli me email, pse nuk doli votimi i popullit me email publikisht? Për kë kishin votuar popullit? Cilat kishin propozuar popullit? Ku janë këto? Ku është transparenca këtu? Këto do dalin sonë historiane, unë në të ardhmen do t'i marr vesh me rrezë dega. E kupton? Të gjitha, me dokumentacion, me dëshmitë e individëve që kanë marr pjesë, nuk të falun këtë pikë. Unë e bëj për të tjerët dhe jo në një proces që unë e kam ndjekur me dhe kjo është pjesë e historisë Shqipërisë. E para, pse? E dyta, cilat ishin propozimet e shoqatave shoqërisë civile? Ku janë emrat e propozuar për tyre? Pse nuk u listuan? Cilat, hajtë se këto propozimet e opozitës dolën sa ishin politike, doli një listë dhe e morën vesh. Nga, si u bë kjo përzgjedhje? Cila ishte transparenca? Cili ishte? Jo, as që nuk pati, sepse u morën, u futën kryesia dhe deputetët në një proces të fshehur, dhe në fund fare u mor një vendim dhe u zgjodh dikush që ne nuk e njihnim, sinqerisht ne nuk e njihnim personin. Tani ne nuk jemi vend si vendet për shembull të Amerikës Latine në vitet 80 që zgjidhin general dhe ushtarak. Ne jemi një demokraci 32 vjet, ne duhet të jemi të paktën të marrë jurist, po sigurisht civil. Është e papranueshme një qasje e tillë. E kanë bërë disa herë dhe kjo është e papranueshme për mendimin tim. Ne duhet merrim për shembull një jurist, për shembull konstitucionalist, qoftë nga fusha e profesoratit, qoftë që ka qenë pjesë e gjykatës kushtetuese, se do të shikojmë diçka. Presidenti është garanti i kushtetutës. Si do të jetë garanti i kushtetutës që president që zdi se ka idenë fare të ligjit? Si do të jetë garanti i unitetit të popullit, një president që populli e merr vesh brenda një ore në një mbledhje të mbyllur, kur ti duhet ja kishe hedhur propozimet popullit, si shoqëria civile dhe partitë politike dhe populli do të shprehte preferencat e tij për dikë. Por këtyre nuk u ka interesuar se kë do populli. Këtyre ka interesu, këtë duan këta për interesat e tyre. Dhe këtu bëhet fjalë jo për Partinë Socialiste. Procesi ka qenë tallës me Partinë Socialiste vetëm. Ka qenë tallës me publikun, ka qenë tallës me opozitën dhe në fund fare doli një individ që asnjëherë as vetë ata nuk e dinin. Kështu që në këtë prizëm, kjo është në dëmin e demokracisë së Shqipërisë, është në dëmin e Partisë Socialiste, si parti, sepse kjo do ketë kosto. Se në momentin që ti përveçon 100% tëra pushtetet dhe nuk pyet as popullin, as opozitën, as shoqërinë civile, asasinja, atëherë në këtë rast sigurisht që do të ketë koste elektorale për vitin 2025. Dhe më vjen keq që në kryet shtetit shqiptar nuk u zgjodh një femër. Dhe kur flas për femër, u fol shumë. Femra ka Shqipëria. U fol shumë, po nuk e di çfarë ndryshoi në momentet e fundit. Në gjendje civile, nëse do të kishte 1 milion e gjysmë, një nga këto 1 milion e gjysmë gra, sikur edhe me short ta hidhin, kujt i binte shorti, edhe një fare të ishte, domethënë që s'ka lidhje në prizmin. Pra të kishim një femër në kryet shtetit. Dhe ne kur nuk e patëm 110 vjet dhe me këtë se sa sho nuk do ta kemi. Sepse politika shikon interesat e saj të ngushta dhe nuk ka parë në njëherë që barazia gjinore në Shqipëri është thjesht formale edhe në letra, sepse femra ende në Shqipëri është diskriminuar ku bëhet fjalë për pjesëmarrje në politikë. Sepse ti thua ta bëjmë me kuota, sigur qeveria që është tani ka bërë për mendimin tim, sepse jam kritike, po për atë çka e ka. Në kabinetin e qeverisës, po, numri i madh janë zonja. Disa zonja që janë shumë të mira, që unë kam respekt për to. Dhe një nga ato dhe mund të ishte president e ardhshme. Edhe një zonjë nga parlamenti, qoftë PS-s apo EPD-s. Edhe një zonjë tjetër nga shoqëria civile dhe nga universitetit. Pra, nga kudo vetëm një grua të kishin zgjedhur. Dhe ta kishin bërë, do ishte një ndryshim shumë i madh, sepse do tipte edhe mesazhe më paqësorë, edhe më unifikuese dhe do të nuk do ta linte gjysmën e kombit shqiptar që janë gratë të përjashtuar nga ky pushtet. Ne nuk kemi pasur në 110 vjet shtet një kryeministër femër apo një president e femër. Dhe mendoj se ka ardhur koha, madje ka kaluar koha që ne ta kishim një të tillë. Dhe kështu që ajo që më ka, domethënë më ka lënë shihet i hidhur ka qenë procesi jo transparent, jo meritokratik. Pra, ti në kryet shtet do të çosh dikë me merit. Se si që ka kjo? Me merit me civi publike, me një person që të dali ta bindi publikun, të ketë një emër publik, si të mbashti unitetin e popit nesër, nëse ti ke një problem, ku do ju, se qa mund të vi, e ardhme e qa mund të cjeli. Kur publiku nuk të një fare dhe kur mardhënja atë me publikun është zero. Pra, duhet ishte një proces kompletje, të mendoj se zgjedhja president duhet bëtë nga popli. Pavarësisht, edhe me kompetencat që ka. E si kur të jashtojnë ato kompetencat, kjo sepse presidenti një republikë si e jona, është një figurë që ruan unitetin kombëtar dhe kushtetutën. Dhe si e tillë, më mirë t'ia lëmë popullit një përgjegjësi, le të zgjedhja i këdoj. Unë mendoj se duhet një reformë kushtetuese në Shqipëri, sepse ajo 2008 e prishi kushtetutën, dhe duhet, për mendimin tim, në reformën që do të bëhet tani edhe elektorale, duhet një administratë e pavarur zgjedhore. Kjo ka qenë kërkesa
e Partisë Socialiste. Duket pa klar në moment. Po, duhet patjetër. Sepse... nuk duhet të numërojnë votat militante partive. Kan konflikt interesi, është një lloj sigur, një lojtar të bëjë arbitrin. Nuk mund, arbitri do të jetë i pavarur që merret dhe për të dalë, se do ta mbyllë. Ky është tjetër diskutim pastaj. Është tjetër diskutim, po që kanë lidhje me demokracinë në Shqipëri shumë dhe një sistem proporcional kombëtar. Edhe rezultati del shpejt, edhe është i pastër dhe nuk ndan ndarje krajnore, jo ky votoi për këtë, ky votoi për këtë, sepse është si puna e Kosovës, proporcional kombëtar mbledh votën dhe edhe nuk mund ka problematika. Mund të ishte një variant, po. Nuk ka problematika, shumë e lehtë kjo për të zgjidhur. Dhe nëse do të bënim edhe zgjedhje president nga populli, dhe një sistem tillë elektoral, dhe një administratë tillë, më beso që Shqipëria ka për të stabilizuar politikisht shumë. Dhe nuk do të kemi problematika si kjo kësaj radhe. Kjo ishte e fundit herë që në historinë e Shqipërisë ne zgjedhim një president në një formë të tillë, pra një president që s'ka lidhje me publikun, që nuk e njohim, e zgjedh një person, dhe e dyta duhet të heqim dorë nga zgjedhjet e militare në shtet, se ne nuk kemi as shtet ushtarak, ne s'kemi as ushtri. Kështu që ne duhet bëjmë zgjedhje civile të personave që nga bëru juridik, shkencë politike, administrim publik, sidomos te këto dy, te këto gjëra duhet fokusohet edhe elektorati kur voton. Zotri, çfarë shkolle ka mbaruar ti që do të bësh kryeministër? Nuk je i përshtatshëm. Për të më qeverisësh mua se ti nuk di vet. Sa të mësosh ti, unë si popull dogja. Kështu që në këtë prizëm duhet edhe këtu reformë. Faleminderit Zotin Kocaçi që ishit pjesë e Studio Live, kënaqësi si gjithmonë. Faleminderit edhe ju për ftesën dhe faleminderit publikut që na ndoqi.